Komunën e Preshevës në 2019-ën kemi pas rastet e para të pasivizimit të shqiptarëve. Dhe kjo çfarë është vazhdon, është një trend më që nuk ndalet më. Shka është problem, shka është mire të kjo, është që ndërkombëtarët e kanë të qartë që është një temë sensibile, është një temë që vërtet midis Evropës, ende jo ndashtë në Bashkimin Evropian, po midis Evropës para syve të Bashkimit Evropian, është duke ndodhur një mekanizëm shtetëror i cili nai thjesht nai hup identitetin, nai merr pronat, nai merr të gjitha ato të cilat i kanë poseduar nështë me dekada në atë vend ku kanë jetuar. A është ajo Medvegj, a është Bujanoc apo është Preshev. Edhe e shohësh më keqe dhe shka ndërkombëtar për mirë kuptojnë është që është selektive. Pasivizimi i shqiptarëve në luginë të Preshevës ka filluar në Medvegj dhe po përfundon tani në Preshev. Dhe selektivisht është duke u bërë për arsye se serbët në pjesën tjetër, a është prej nishe të lartë, nuk janë duke u pasivizuar. E ky selektivitet është një gjë e cila haptazit qartëson se çfarë qëllimi kanë qeveria serbe ndaj shqiptarëve. Dhe pasivizimi i shqiptarëve hyn edhe në kuadër të kësaj teorisë të shkëmbimit të territorave, për arsye se krijon statistika, krijon fakte në teren, ku tani kur është duke kur ka qenë duke biseduar me Medvegja, më nuk ka qenë temë në këtë bisedim. Edhe unë kam pasur politikan kosovar të cilën ka thonë, hajde mos u lall çfarë për Medvegjën se s'ka met askush, po s'ka met askush se un pasivizuar. E kjo është shtylla kryesore. Na në parlament nuk dojmë me bërë politika duke i mashtruar shqiptarët, duke valuar me flamur, duke përdorur një gjuhë nacionaliste. Në parlament e kemi një detyrë, mrenda parlamentit dhe jashtë parlamentit me ndërkombëtarët, me lubuar për ta stopuar si fazë parë pasivizimin e shqiptarëve, si fazë dytë aktivizimin e të gjitha adresave të cilat janë pasivizuar nga 2011, dhe si fazë tretë ndryshimin e çati ligjit që pelejon qeverinë mëna pasivizuar. E kjo është ajo për të cilën ngarohemi, ndër nuk besojmë që mundemi të arrijmë një gjunjëzim të Serbisë. Aja NATO e ka bombarduar, su gjunjëzu, e lejemo na duke e ngrit një flamur, apo duke kërkuar diçka qeter, në nuk e besojme këtë, por besojme që pasivizimin mujmi ta tackle, ta rejmë atë pikë, si me thënë, dhe ta qojmë një moment që spaku të stopohet pasivizimin. A nuk ka pasur përpjekje në këtë përbërjet të parlamentit me këta deputet shqiptarë me zotin Kamberi në Kryuja? S'ka pasur përpjekje? Nahim, nuk ka pasur. A nuk është ngritur kjo çështje? A s'është bërë përpjekje pra për të ndaluar këtë? Ja, shikoni, ju e dini politikën gjithashtu, dhe politikat janë të ndara në politikë reale, do më dhe bëjmë real politikë, por bëjmë edhe politikë populiste. Unë është akumpa 2 viteve të fundit, është një politikë populiste.